Muajti e pranverës kanë shënuar një numër të lartë të pacientëve që kanë pësuar infarkt në rajonin jugor. Të dhënat e marra nga urgjenca e spitalit Omer-Nishani në Gjirokastër flasin për mbi 35 raste te grupmoshat 65-80 vjeç. Shefja e shërbimit Asife Shehaj thotë se nuk janë shënuar humbje jete. Mund të ketë pasur dhe ditë që kemi transferuar 2 ose 3 pacientë me infarkt akut drejt qendrave terciale për kryerjen e koronarografive dhe trajtimin e mëtejshëm. Në përgjithësi rastet kanë shkuar mirë, kanë kryer ekzaminimet, nuk ka pasur fatalitete në rastet e paraqitura. Pacientët me sëmundje kardiovaskulare janë pacientët me risk më të lartë. Për ta këshillohet një ndjekje vazhdueshme te kardiologu dhe gjithashtu marrja e ilaçeve në mënyrë të rregullt. Me ndryshimin e temperaturave normalisht që dhe terapia duhet të përshtatet në bazë të parametrave që paraqet çdo pacient, kështu që në bazë të këshillave të mjekut patjetër që duhet të ndryshojë edhe terapia. Faktorët më të mëdhenj që të çojnë në infarkt renditen kolesteroli i lartë, pirja duhani, diabeti, hipertensioni dhe obeziteti, por kardiologët këtë shtim të rasteve gjatë kësaj periudhe e lidhin edhe me zgjatjen e kohë të virozave dhe rritjen e menjëhershme të temperaturave.